Në fillim, po thuisë në fillim të këtij mandati, e kemi kontestu shkarkimin e antarëve të këtij këshilli në këtë gjykatë kushtetuese, dhe gjykata kushtetuese na ka dhënë të drejtë dhe ka përcaktuar disa aspekte shumë të rëndësishme të funksionimit të statusit kushtetues të këtij institucioni. Fatkeqësisht, ky ligj i shkel ato përcaktime kushtetuese që ka bërë gjykata në atë vendim paraprak. Prandaj nesër do ta e kemi kontestu prap ndryshimet në këtë ligj, ndryshimet të cilat duat të them në emër të Partisë Demokratike të Kosovës që kanë vetëm një qëllim. Kanë vetëm një qëllim. Ta nënshtrojnë dhe ta kapin organin e pavarur kushtetues, Këshillin e pavarur për shërbimin civil, në mënyrë që ai të kthehet në një mekanizëm, që i legjitimon, i përkrah, nuk i ndalon punësimet politike, partijake, të militantëve, të familjarëve, të qeveritarëve të Kosovës. Për më tepër, ata duan ta zhveshin këtë organ nga kompetencat e tij kushtetuese në një rrugë jo kushtetuese. Prandaj ne si PDK nuk do ta lejojmë këtë. Edhe ai premtimi që kemi dhënë gjithmonë që sa herë kemi dyshime për ligjet, ne do dërgojmë gjykatë kushtetuese, do të mbahet dhe po mbahet. Unë mendoj që dhe po e them edhe në emër të PDK-s, që përkushtimi më themelor që duhet të ketë çdo parti politike në Kosovë është mbrojtja e kushtetutës së Kosovës. A do të shkojë rastin gjykatë kushtetuese apo jo, kjo nuk varet vetëm nga PDK-ja. PDK-ja ka vullnet plot. Kjo varet nga fakti i deputetëve të partive të tjera, që duhet të ofrojnë nënshkrime, sepse dihet që kërkon 30 nënshkrime për ta referuar çështjen. Nëse ato nënshkrime do të mblidhen, do të ketë vullnet nga partitë tjera, PDK-ja do të punojë që ky rast të mbrinë në gjykatën kushtetuese. Ka të shkelje serioze, të cilat besoj që i kemi argumentuar dhe besojmë që edhe do ta ndjekim edhe procesin e vijim përmes komunikimeve në gjykatë, dhe jam i bindur që si të tilla nuk e kalojnë dot testin e kryeshmërisë. Cilat janë ato? Së pari, majoranca ose shumica parlamentare zgjodhi që përmes plotësim ndryshimit që i bëri ligjit për këshillin e pavarur mbi këshillës, në radhë të parë propozoi zhveshjen nga imuniteti për të gjithë anëtarët e këshillit pavarur mbi këshillës. Çfarë në kupton të nderuar gazetar? Imuniteti është një instrument kushtetues, të cilën kushtetuta dhe gjykata kushtetuese ja kanë njohur Këshillit pavarur mbi këshillës, dhe ky paraqet instrument kushtetues të mbrojtjes së anëtarit të anëtarëve të këshillit që për vendimet dhe veprimet e tyre të mos dalin para përgjegjësisë penale dhe, ose civile, siç që një imuniteti funksional edhe deputetit të anëtarëve të qeverisë dhe presidentit. Pra një imuniteti tillë me këtë ligj u është hequr. Pra e mira pozita të nivelit lartë drejtues se kjo qeveri dhe kjo shumicë parlamentare po i përjashton nga fushëveprimi i kontrollit të ligjshmërisë nga ky institucion në mënyrë që të mundësoj në procedura të shpejta kapjen dhe nështrimin e institucioneve përmes kapjes dhe nështrimit të pozitave kyçe në administratë. E treta është rritja absurde e numrit të anëtarëve të këtij institucioni nga 7 në 15, sikur dhe shpërfaq pa qenë fare jurist, do të jesh laik për ta kuptuar se kjo rritje e numrit vetëm ka për qëllim që të çojë disa militant partijak në këshill, në një institucion pavarur profesional, në mënyrë që të sigurohet që të ketë mbivotim në proceset dhe çështjet që ngrihen përballë vendimtarisë së qeverisë.